Zëvendës kryeministri Niko Peleshi i bëri thirrje kryetarëve të bashkive që të nxitojnë hartimin e projekteve dhe të aplikojnë pranë fondit të zhvillimit të rajoneve për të financuar ato. Një projekt i lançuar nga qeveria shqiptare thuhet se ka si qëllim ndërtimin e markatave ushqimore në bashki të ndryshme. Ky projekt parashikon ndërtimin e qendrave të përbashkëta të shërbimeve ushqimore me sipërfaqe kryesisht nga 2000 deri në 4000 metra katror dhe me kapacitet nga 200 deri në 400 sipërmarrje ekonomike secila. Markata e Fierit është një nga projektet e financuara nga Fondi Zhvillim të Rajoneve, hartuar nga Bashkia e Fierit. Është një nga projektet e para në fakt, por që unë do ta përdorja për të lançuar një iniciativë të qeverisë shqiptare edhe një ftesë për gjithë bashkit që kanë potencial për të ndërtuar tregjet urbane të pakicës, pra tregjet ushqimore në qendrat e qyteteve, pranë qendrave të qyteteve. Do të inkurajojmë pra kryetarët e bashkive të hartojnë sa më shpejt projektet edhe të aplikojnë pranë fondit të zhvillimit të rajoneve për ndërtimin e tyre. Menaxhimi i markatave thuhet se do të bëhet nga vetë bashkit ose me kontraktim privat. Zëvendës kryeministri Peleshi prezantoi edhe disa projekte të tjera që pritet të realizohen në bashkinë e Durrësit, Elbasanit dhe Vlorës. Ndërkohë po punojmë dhe po mbështesim me projekt bashkinë e Durrësit, do të fillojmë shumë shpejt me bashkinë e Elbasanit. Jemi në bisedime me kryetarin e bashkisë së Vlorës, derisa të identifikojnë një territor në qytet për ndërtuar tregun. Dhe në këtë mënyrë do të ndërtojmë pra në gjithë Shqipërinë, në qytetet e mëdha të Shqipërisë, rrjetin e markatave të qytetit. Në këto markata thuhet se do të mund të ndërthuren dhe zhvillohen deri në 10 shërbime paralele, nga shitja dhe tregtimi i produkteve ushqimore dhe bujqësore, e deri tek shërbimet e paketimit ndërlidhjes e të tjerë, të cilat do mund të krijojnë produkte të reja dhe shihen si një potencial për zhvillimin ekonomik dhe të punësimit, sidomos për zonat më pak të favorizuara.